Top 5 Live from Tirana, Social Top 5. Ej, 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 jemi në rubrikën Social Top 5 dhe nuk më besohet që ka ardhur momenti të them që ky është Social Top 5 i fundit që i mban banorët e shtëpisë më të famshme aktual, pra aq kosa janë në lojë, sigurisht do të servir dhe banorë të tjerë në momentin që loja mbaron, por ky është i fundit që un marr në shqyrtim banorët sa janë ende brenda banorët të shtëpisë Big Brotherit. Kam përzgjedhur 6 banorë, kam rikthyer 2 ish banore për arsye se kohët e fundit janë bërë shumë virale në rrjet, do t'i zbulojmë gjatë rrugës. Do ta nisim herë me 3 pozicionet më të fundit, ndonëse për këtë javë numri më i vogël i ndjekësve të marr varion në 4300 dhe vazhdon në shumë shifra të frikshme. Vendi 6, Kristi, nga 89.900 ndjekës ka shkuar në 94.200 ndjekës, pra plus 4.300 ndjekës. Në vendin e 5, kemi Efin, e cila po ashtu është një ndër pretendentet për fitore në këtë finale, të cilën unë personalisht me zipo e presë, madje mund të them e plot gojë që më kanë kapur mirëfilli emocionet e garës. Për këtë javë, ka marrë 7.000 ndjekës nga 552.000 ndjekës që ka qënë fillim të javës, tani më ka shkuar në 559.000 ndjekës. Ka dhe një arsye tjetër, madomëndja, sepse momentalisht të paktën Efi dhe Kristi nuk po marrin aq ndjekës sa mund të ketë marrë dikur, për arsye sepse Instagrami i të dy personazheve është bërë privat, çka do thot vetë admini apo vetë menaxheri i faqes mund të zihet. Pse jo, se kush mund ta bëj follow apo kush nuk mund ta bëj follow personazhin fjalë, specifikisht Kristin dhe Efin. Madomëndja në momentin që accountet bëhen publike, sigurisht ndjekësit do të vërsojnë ende më tepër, sepse kur e ke publik Instagramin, ti nuk ke një farsite për të kuptuar kë do follow dhe kë nuk do follow. Kalojmë tek vendi i katërt, ne është rikthyer çupa nusja e shtëpis, Kiara Tito, që për këtë javë ka rëmbyer plot 10.000 ndjekës, nga 665.000 që ka qenë fillim të javës, ka shkuar në 675.000 ndjekës. Së fundi është bërë virale një story e Kiarës që ka hedhur në Instagram, ku shfaqen disa kërcimtare që kërcejnë mbi prerin e Luizit dhe me gjithë banorët, dhe Kiara me shumë humor ka thënë: "Më çoni në shtëpimi një herë tani." Nga ana tjetër, Kiara Tito po menaxhon accountin ose më saktë them ship llogarin e Instagramit të Luiz Ejllit, që do ta zbulojmë pas pak se sa ndjekës ka marrë brenda javës, për arsye se Luiz Ejlli na është rikthyer sërish në lojë sa i përket rubrikës Social Top 5. Duke qenë se un kam zgjedhur 6 personazhe, do t'i ndaj 3 me 3, do të vi një këngë tani dhe pastaj un do të kaloj në top 3-shen e Social Top 5-it. To You nga David Guetta featuring Justin Bieber vjen tani, një këngë e vitit 2017. Bëhuni gati sepse 3 personazhe të radhës kanë pafund ndjekës. Po, pafund ndjekës. Miqtë mi, jemi në top 3-shen e Social Top 5. Ju thash pak më përpara që kishim banorë që kanë marrë 4300 ndjekës, 7000 ndjekës deri në 10000 ndjekës, ndërsa këta të tre që vijnë tani e kalojnë çdo shifër të mundshme. Vendi i tretë, Dea Michel, për këtë javë nga 244000 ndjekës ka shkuar në 257000 ndjekës, plus 13000 ndjekës. Dhe dy vendet e para, të jemi sinqert, më kishte marr kaq shumë malli që të kisha në një mini luftë të ftohtë, nëse mund ta quaj kështu, midis Oltës dhe Luiz Ejllit, sepse të dy kam rikthyer në lojë për këtë javë. Oltën për arsyen sepse është bërë goxha virale me video në autobus ku është me banorët e tjerë, dhe një prej zërave e pyet ku po shkon në autobus atje ku jemi të gjithë. Dhe është bërë një video montazh me batutat e Luizit ku thuhet: "Aha, kur ta kuptoni lojën ju, jeni akoma në autobus." Për këtë javë Olta ka rrëmbyer 18.000 ndjekës, nga 370.000 ndjekës që ka qenë fillim të javës, ka shkuar në 388.000 ndjekës. Dhe vendi i parë, si kudo tjetër, dhe është e pashmangshme, Luiz Ejlli, i cili është rikthyer sërish në Instagram dhe në rankimin e Social Top 5. Dihet që tani më me daljen e Kiara Titos, ajo po merr përsipër menaxhimin e Instagramit të Luizit me kërkesën e vet Luizit, dhe brenda javës, nga 0 që ka qenë, ka shkuar në plot 340.000 ndjekës. Pra për një javë të rëmbesh 340.000 ndjekës, për mua është fenomen. Nuk është më as sukses, suksesi është shumë i vogël krahasuar me këto lloj shifrash, është fenomen. Fenomeni Luiz Ejlli
në vend të parë për këtë javë në Social Top 5-in e fundit sa i përket banorëve të shtëpisë së Big Brotherit si lojtar, sepse ju thash premtoi që për shkak se ata janë aktual, unë do të vazhdoj do t'ju sjell gjithë aktivitetin e tyre në bazë të aktivitetit të punëve dhe në bazë të deklaratave që ata bëjnë. Miru dëgjofshim së bashku në këtë rubrik. Pas pak do të kemi një ftuar shumë speciale. Do të flasim pak për finalen e Big Brotherit, për gjithë Big Brotherin. Do të kemi një antare të produksionit, gazetare, bashkautore, Kristina Mere do të vinë në studio dhe një do më zbuloj një 2-3 detaje ekskluzive për finalen nesër, 2 do të flasim pak për kasën e përzgjedhur sa i përket këtij viti dhe 3 a do të ketë një ardhmëri pse jo Big Brotheri? 4 do të flasim për sukseset që ka thyer ky edicion dhe 5 patjetër që dhe do të kërcejmë për arsye se muzika më e mirë do të na shoqërojë gjithmonë.